Mirë, nga jugu do të shkojmë në veri, aty ku dhe jemi. Do të ftojmë një këngëtare e cila gjithmonë është prezente në ekranin e televizionit Blue Sky Music. Shumë shpejt, televizioni Blue Sky do të publikoj dhe një videoklip që po punon për këngën e saj më të fundit. Unë kam shumë kënaqësi të ftoj Alma Velaj. Alma, mirë mbrëma, mirë se erdhe, të komplimentoj. Je gjithmonë shumë mirë në performanca tuaja skenike. Do doja të më thuash diçka si po ndiheni sonte, mes shumë këngëtarësh, kolegësh, miq. Sonte ndihem aq mirë si gjithë herë tjera që ndodhem te Blue Sky. Dhe i përfitoj nga rasti, përshëndet gjithë kolegët e mi, juroj një sezon të mbarë gjithve, gjithashtu dhe pronarit dhe pronares televizionit Blue Sky Music, Zimbra Hushës, juroj shumë suksese. Veçantit, përshëndes edhe ty. Faleminderit, Alma. Po, për klipin të në të fundit, i cili pas pak ditë është pret të dalë në skenë, është një kompozim i ri, i kompozitorit Zaj Mërkullaj, me tekst Ramazan Qekës, dhe një duet me kolegun tim, Arjan Jakun, që do dalë së shpeti, presim, mos në avënoj shumë Blue Sky. Faleminderit, unë të falenderoj. Sonte keni zgjedhur këngën Ahmedet për të interpretuar dhe të uroj shumë suksese. Faleminderit.